A mendon se Machina Production është vendi ku në të ardhmen do bëhen coverat më të bukur? Definitivisht po. If I risk it all, could you break my fall? Pore, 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 bëni cikore, po talëshon, rruju po talëshon. Fol dhe qa kemi këtu? Kemi gjithçka. Sot ne kemi edhe një fytyrë të re. Too high can't come.